Pikërisht kur John Allen viziton Kosovën për të koordinuar luftën kundër ISIS, terroristët nga Ballkani që luftojnë në Irak dhe Siri kërcënojnë vendet nga e kanë origjinën. Në një video propagandistike në internet, të publikuar së fundi në logon e Al Hayat Media Center që njihet si Media ISIS, kërcënohen shtetet ballkanike. Video e gjatë rreth 20 minuta dhe në të flasin edhe dy persona në gjuhën shqipe, të cilët i cilësojnë shqiptarët kryesisht si ateistë dhe ngrenë kërcënime ndaj tyre. Dy personat që flasin shqip në video prezantohen si Al Albani dhe Al Kosova, përkatësisht njëri nga Shqipëria dhe tjetri nga Kosova. Megjithatë, deri tani identiteti i vërtetë i tyre nuk bëhet i ditur. Duke u drejtuar shtetasve nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, por edhe vende të tjera ballkanike, ata shprehen se do të vinë ditë të zeza. Do të vinë ditë të zeza për juve. Wallahi, do të keni frikë të esni nëpër rrugë. Do të keni frikë të punoni nëpër zyret e juaja. Do të keni frikë dhe do të merroheni e do të trishtoheni edhe në shtëpitë e juaja. Do të keni frikë dhe do të trishtoni edhe do t'ju të merrojmë edhe në ëndrat e tuaja edhe atëherë ku ju fleni. Ne do të veprojmë me juve ashtu çysh kemi bën Irak me ushtrinë rafidive, dhe do t'ju mboshtim juve me lena Allahu subhanahu wa taala, do t'ju mbysim juve bi idhnillah subhanahu wa taala, do t'ju vim me hizama bi idhnillah subhanahu wa taala, do t'ju vim me amelie si shadie bi idhnillah subhanahu wa taala, do t'ju vim me ushtri të cilët, do t'ju vim me burra të cilët e doin dhikën në rrugë të Allahu subhanahu wa taala më shumë se jetën. Pasha Allahu subhanahu wa taala, ne do t'ju luftojmë deri sa ta ngritim fjallën e Allah subhanu ta'ala në advent, deri sa fjallë e Allah subhanu ta'ala në advent jetë më e larta, edhe fjallë e tagutit, fjallë e juve, fjallë e kotë të jetë më e poshtra. Bi idhnillahi subhanu ta'ala, kjo gjithë dhe të ndodhë së shpejti. Në videon e publikuar edhe në YouTube, flasin dhe persona nga Bosnia të cilët ngrenë kërcënime të ngjashme. Më pas, rrjeti YouTube e ka bërë të pak se suesh me videon. Dhe fjallë e tagutve, dhe fjale armiqve të Allahut jetë me poshtërta dhe me ulta. Armiqët e Islamit e din rrezikun e khilafetit Islam, për andaj ata mundohen me çdo lloj mënyre që ta shkatërojnë këtë shtet, ata mundohen me çdo lloj forme që t'i përçajnë muslimanët dhe t'i largojnë ata prej dinit Allahut.